këtë puntat për t'ju përcjellë të gjitha informacionet nga kategoria superiore, por jo vetëm. Do t'jetë sot një shtunë e bukur në vazhdimësi të asaj që ndodhi dje. Po sot do të luajnë dy sfida mjaft interesante, luajnë në të njëjtën orë në orën 15:00 Kastrioti Teuta dhe Kuksi Bylisi. Ndërkohë, për të gjithë dashamirësit e futbollit italian, orën 15:00 do të kenë mundësinë që të ndjekin ndeshjen me Sassuolo dhe Interit, zikaltri të karikuar pas atij triumfi në Champions League ndaj Barcelonës, do të kenë mundësinë pra që të marrin një rezultat pozitiv edhe në Serie A ndaj Sassuolo. Ndërkohë, pas përfundimit të Thibaut Gol, në orën 17:30 do të kaloni menjëherë tek Oversport 1 sepse do të kemi Gran Gol, Alban Gjiani dhe Florian Myrta janë në Milano, aty ku do të përcjellin emocionet dhe spektaklin që pa dyshim të dhuron një përballje si që është ajo mes Milanit dhe Juventusit. E ndërkohë që në këto momente që ne po flasim, është duke u luajtur edhe sfida e kategorisë parë mes Lushnjës dhe Flamurtarit. Pra janë minutat e fundit të kësaj ndeshje, ku deri më tani rezultati është 0-0 në kemi vlorën që është duke tentuar për të marrë 3 pikët e radhës, pra pas atij triumfi me Besën. Pra pas atyre 3 pikëve që mori ndaj Besës së Gugash Maganit, skuadra e Trojësit do të synojë që të marrë edhe pikët e radhës ndaj Lushnjës. Një koment shkurtër ju prezantoj me të ftuarit e mi, me Ledio Pano. Ledio, përshëndetje. Dhe Gent Munçën, Gent përshëndetje. Ledio, një koment të shkurtër me Flamurtarin, marri një fitore në kupë, marri 3 pikë të rëndësishme ndaj Besës, ndërkohë që ndaj Lushnjës një barazim deri më tani. Sigurisht që Lushnja është një fushë nxehtë, është një fushë e vështirë për të fituar. Edhe pse me ajsa minuta un pash pjesën e parë edhe pastaj ishte momenti që u largova për të ardhur. Sigurisht që pash një flamurtar që sulmonte, që krijoi shumë rrezik për portën e Lushnjës, por që pa cilësinë e dur në sulm dhe pa shënuar. Sigurisht edhe portieri i Lushnjës bëri 2-3 pritje shumë të rëndësishme për ekipin e tij. Si të shohim që barazimi besoj është i drejtë, sepse edhe Lushnja po tenton, por që pa forcën e dur në sulm. Flamurtari duket që e ka një marsh më tepër se sa Lushnja, por që do bëj të gjitha gjërat për ta fituar ndeshjen, sepse edhe fushat lejon, edhe stadiumi, edhe gjitha kushtet besoj janë optimale për të treguar gjithë cilësitë që ke. Mund të themi, përballë një kundërshtari si Flamurtari, mund të themi që e do ishte kënaqur Lushnja Gent edhe me një pikë nëse del nga ky takim? Pa diskutim. Lushnja vjen pas një trystie për shkak edhe të rezultateve jo të mira të ndeshjeve të kaluara, ndërsa e kundra ndodh me Flamurtari pas suksesit në kupë dhe kampionat ndaj një rivali direkt si ajo e Besa. Flamurtari më tepër sonte po tenton të paktën të mos u mbas, sigurisht duke tentuar edhe fitoren, por pa humbur ekuilibrat mbrapa, pasi si që din, vërtet po flasim për kategorinë e parë, por kur shikon ai shumë skuadra me emër, të duhet si po komenton Superligën, në fakt. Po. Mirë, do flasim pikërisht tashmë për kategorinë superiore, do i hedhim një sy edhe tabelës, të shohim se si kanë dalë rezultatet, tre ndeshjet e javës së 7 që u luajtën ditën e djeshme, pra e shohim të momente Tirana 3-3 me Laçin, Erzeni 0-0 me Ignatia, ndërkohë që Vllaznia u mposh në Lovro Boriçi 1-2 nga Partizani. Ndërkohë që ditën e sotme, pra në orën 15:00 luan Kuksi Bylis dhe Kastrioti Teuta. Ndërkohë që jedhim një sy edhe klasifikimit për të parë se si ka ndryshuar renditja, vjon Partizani me atë fitore që të mbaj kryesimin me 15 pikë, ndërkohë që ndiqet nga kryeqytetasit Tirana me 12 pikë, po aq ka edhe Erzeni vendi të tretë, ndërkohë që Bylisi në vendin e katërt me 11 pikë dhe Vllaznia me 1 pikë më pak. Ignatia pozicionohet me 9 pikë për të vijuar më pas edhe tek 5 skuadrat e fundit që mbajnë renditjen e javës së 7. Kastrioti
me 6 pik Kuksi, me 5 Laçi, me 4 pik dhe në fund Teuta po me 4 pik. Ndërkohë që rikujtojmë që Kuksi, Bylisi, Kastrioti dhe Teuta kanë një ndeshje më pak për të luajtur. Por ne do të ju rikujtojmë edhe njërë tjetër në përmjet kronikës atë se çfarë ka ndodhur dje me 3 ndeshjet e javës së parë, e ndeshjet e para të javës së 7 dhe rikthehemi për ta diskutuar. Partizani mori një fitore të rëndësishme në transfert kundër Vllaznis, duke blinduar kreun e klasifikimit. Pavarësisht se shkodranët kaluan avantazh me Ardit Hoxhajn dhe patën raste në pjesën e parë, Recepi ishte i pakalueshëm. Të kuq ndryshuan skemën dhe arritën të shënonin dy gola duke përmbysur rezultatin. Fillimisht ishte Da Silva që realizoi, më vonë i përhershmi Skuka, që theu mallkimin e viteve të fundit në Shkodër dhe ringriti ekipin pas humbjes në derbi. Tirana nuk arriti dot që të kishte vazhdimsi pas triumfit në Air Albania ndaj Partizanit. Një ndeshje me plot gola dhe spektakël ajo kundër Laçit, e cila përfundoi 3-3. Redon Xhixha vazhdon të mrekulloj të gjithë duke shënuar një tri golësh, por Bardhe Blut bën gabime në mbrojtje dhe nuk shkuan dot më shumë se sa barazimi, një pikë me vlerë për Kurbinasit pas 5 humbjesh radhazi, që shërben si piknisje dhe oksigjen për Vukićevićin. Ndërkohë në ndeshjen e luajtur në Durrës mes Erzenit dhe Ignatias, gjithçka përfundoi me rjeta të paprekura, pavarësisht rasteve që patën të dyja skuadrat, askush nuk arriti të shënonte duke u kënaqur vetëm me një pikë. Mirë, rikthehemi dhe diskutojmë njëherë. Ledio, diskutojmë pak atë se çfarë ndodhi dje në Loro Boriçi, mund të themi një fitore karakteri për Partizanin, edhe pse në fakt erdhi pas ndryshimeve që trajneri Kolela bëri në skem. Sigurisht ndryshimet ishin sepse mungonin për mendimin tim dy nga lojtarët kryesor të ekipit, Matondo, por edhe Vlonjati tjetër. Spondenemi të shi. Rapaj? Jo, Rapaj Lujti tjetëri. Telushi. Telushi. Pa, janë nga dy lojtarët kryesor të ekipit. Dy mungesat të rëndësishme. Besoj se Matondo është shumë më tepër. Sepse ka treguar nga momenti që erdhi që është një potencial në mesfush dhe një regulator në lojën e Partizanit. Mungesa e tij bëri që të aktivizoi një njeri si Hodo, që pavarësisht nuk e ka atë pjekurinë dhe maturinë e Matondos. Megjithatë, Partizani tregoi që ka forcat edhe pse mbas një humbje në derbi. E dim të gjithë që humbja në derbi si, gjatë gjithë javës të lë pak me pasojë në kuptimin e psikologjisë. Është një humbje që asnjë ekip nuk e dëshiron. Megjithatë, Partizani besoi që gjeti forca edhe me lojën e treguar dje, sidomos në pjesën e dytë, se në pjesën e parë edhe krijoi, por edhe mund të pësonte gol më tepër. Por në pjesën e dytë tregoi që ka forca dhe fitoria ishte plotësisht e merituar. Ndërkohë Genti nga ana tjetër një Vllazni që nuk po di dot të ruaj ekuilibrat. Atëherë për të vazhduar njëtin logjik si Ledio, Partizani dje domethënë brenda ndeshjes përmbysi dy gjëra. E para humbjen e derbi dhe më pas përmbysi ndeshjen. Pra nga 1-0 në disa avantazhe. Fitore dyfisht mund ta konsiderojmë apo jo? Edhe ashtu siç u përmend edhe fitore karakteri. Lojtarët reaguan dhe kjo është ajo që kërkohet nga, po themi, nga pritshmëritë që kanë si klub për të konkuruar edhe për të qenë dinjitos për të dalë kampion. E thënë ndryshe, çto e keq e ka dhe një mirë. Pra, fitoria apo humbja në derbi solli këtë reagim të brendshëm, pasi është analiza më e mirë që mund bënin pas derbit, dhe reagimi lojtarëve është vërtet për të përgëzuar. Ndërkohë nga ana tjetër, Vllaznia? Vllaznia, për hir të vërtetës, unë kam thënë shpesh që më duket që akoma nuk po arrin të shprehet. Janë disi të mefsh në kuptimin që po i kushton më tepër rëndësi pikëve se sa lojës bukur, duke thënë shpesh që okay, mjaftojnë pikët. Por në vërtetë as pikët nuk po mjaftojnë më në kuptimin që po nuk prodhove, nuk arrin të marrë as pikët. Kështu që është një problem që duhet zgjidhur sa më shpejt. Do shtak të ndeshë ishin dhe të cunguar për shtak të mungesës së Boshnjakut, një lojtar kyç për pozicionin, që edhe bash më tepër për skemën që përdor Vllaznia, dhe unë e shikoj problemin e Vllaznisë më tepër tek niveli i lojës që nuk po rritet. Ndërkohë Ledio, Vllaznia kishte mungesa të rëndësishme. Ishte Latifi, ishte Heriç, ishte Boshnjaku, ishte Hakaj, pra janë katër lojtar titullar që Vllaznia
Si do që tjetë, është e vështirë, është e vështirë që ti plotsoj. Ndërkohë mund të themi që Kolela ka një plan B, pra fakti që Partizani luar me tre mbrojtës, ndoshta duhet të aplikoj edhe në vazhdimësi. Italiani e tha në përfundim të ndeshjes, që ndoshta do të vijoj dhe kështu. Çdo ekip e bën planin B, planin C, planin A, e bën në bazë të lojtarëve që ka. Sigurisht, çdo ndeshje nuk është e njëjtë, çdo kundërshtar nuk është i njëjtë. Ndryshe mund të luash me Tiranën, ndryshe do luash me Vllaznin, apo me Laçin, apo me ekipet e tjera. Pra, çdo ndeshje unë besoj që ka specifikën e vet. Sigurisht që ajo që është kryesorja është që t'japësh maksimumin. Nëse jep maksimumin, pastaj se si e vendos ekipin, pak rëndësi ka, është vetëm vendosje. Problemi është se çfarë prodhon gjatë 90 minutave, dëshirën që ke, atë që tregoi dje Partizani, që tregoi e vetme gjë që tregoi dëshirë, sepse po ta marrësh nga ndeshja, pastaj kishte shumë të meta në lëvizje, shumë meta në pasime, shumë meta në krosime në vendosje. Por që skema është ajo që e tregon ekipin se si vendoset në fillim. Pastaj mund ndryshosh dhe prandaj është trajneri që gjatë e lexon ndeshjen edhe bën ndryshime. Po ashtu edhe Shej, shumë herë ka ndryshuar. Nga 4 ka kaluar me 3, pa kaluar me 5, pra doli me lojtar me një mangut, e ktheu me 5, 5-4-1, kështu që janë gjëra të cilat gjatë një ndeshje mund një trajner që e lexon ndeshjen mirë duhet t'i bëj. Me që e përmëndëm Shehin, dalemi pak të Tirana. Unë dalë në barazim nga Laçi Genti, por ajo që nga bëm për shtypje dhe që nga ka surprizuar për mirë është i futbolist si Gjigja. Bëm tripletën e dytë në këtë ndeshje pas asaj me Teutën. E kishe parashikuar performancë të tilë. Ne kemi edhe statistikat ku Gjigja renditet pas Haaland me golat e shnuar. Pra Haaland ka shnuar 14 deri më tani, në Premier League me Manchester City, ndërkohë që pikërisht ndiqet nga futbollisti i Tiranës, Gjigja me 9 gola, për të vijuar pastaj me Lewandowskin, që ka shënuar 9 te Barcelona, Neymarin te Parisi me 8 gola, dhe Mbappé në pashtu me 8 gola. Pra, shifra vërtet të mira për një futbollist të kategorisë superiore. Është vërtet ajo që tha ju, që nuk është mirë vetëm për Tiranën, por për komplet Superligën e Shqipërisë. Duhet të rregoj një histori të shkurtër. Para ndeshjes, që lloj që isha tek dhomat e zhveshjes, edhe Gjigja po më firmoste një bluze. Edhe një shoku jone filmoi atë ças, edhe në moment shikojmë në story që bën një exit poll. Haaland apo Gjigja, kush është lojtari i momentit? Kështu që me të drejtë, me tre gol që ne dieshëm, Gjigja e tregoi që jo vetëm që kalon një super form, por është edhe mbi të gjitha me këmbë në tokë. Kjo është shumë e rëndësishme për një lojtar të nivelit të tillë, edhe jo më kot, trajneri Shej. Këtë e them me bindje që e tha me të drejtë që Gjigja meriton vërtet një ftesë në kombëtarja. Jo vetëm për këtë çka po tregon tani, por to dy sezonet e fundit ka qenë vërtet në nivel të lartë shumë. Aq më tepër dhe cilësitë e tij fizike, edhe saktësia që ka para portës. Pra koordinimi që ka në shpejtësinë në shpejtësinë e sipër në raport me kundërshtarin bën atë diferencën e madhe që ju keni vitet tek Tirana, do e krahasoni me ndonjë sulmues Gjigjën apo është ai që ju ka bërë më shumë përshtypje në kaq vite? Për hir të vërtetës, mbas ndeshjes në derbi, me miqtë e mi, kam komunikuar dhe kam thënë që Gjigja po në heq mallin e Fortuzit. Kështu që ju ndonit një emër edhe unë ja u dash. Por një lojtar i ndryshe nga Fortuzi, nëse Fortuzi ishte një lojtar zone, që ishte nga më të vështirët për të mbajtur brenda zonë, Gjigja është e vështirë për të mbajtur sepse është dhe i shpejtë, është dhe teknik, është edhe i zgjuar, është dhe i sakt me topin, di çfarë bën, kështu që është më i vështirë. Sigurisht, duke evoluar edhe futbolli, edhe lojtarët evoluojnë, kështu që. Okej, dhe duhet ta saktësojmë që i kemi hequr pa të drejtë dhe një gol Gjigjës, ka 10, jo 9 gola. Kështu që shumë fare e pranë Haaland. Ndërkohë, Ledio, mund të themi që ai largimi i Seferit nxori edhe më në pamë shumë Gjigjën apo jo? Ishte pak në hije, le ta themi që ishte Seferi, pastaj Gjigja. Ishte Seferi për vet emrin edhe për momentin që po kalonte Gjigja, ishte edhe kaloi edhe vështirësi, me trauma, kështu që prandaj ishte ajo Seferi ishte pikë nisja e Tiranës. Por po ta shohim,
edhe Seferi nuk bënde dot pa Gjigjën, po edhe Gjigjën nuk bënde dot pa Seferi, në kuptimin që të dy i jepni në asiste njëri tjetrit, të dy shënonin për Tiranë. Po Gjigja ka treguar që pa Seferi ditën bëja ama. Si, po jo, është dhe loja e Tiranës. Në qofse Seferi ishte një plus për Gjigjën. Seferi ishte një plus për Gjigjën sepse po ta shohim Lunin me njëri tjetrin, edhe njiheshin me sy. Pra, edhe asistet që ka dhënë Seferi për Gjigjën, dhënë asjelltas, janë të një niveli shumë të lartë. Po ashtu, po ta shohim edhe Hasani, pavarësisht se nuk e ka cilësitë e Seferit, por në mënyrën e të luajturit, është pothuajse i ngjashëm me Seferin. Kupton, edhe pasimet, edhe ato pasimet mbrapa shpine për Gjigjën, është njësoj si kur tishte Seferi. Pra, ndoshta një përqindje shumë e vogël mund t'i mungoj Tiranës Seferi, por që në lojën e Gjigjës besoj që është po e njëjta lojë, po e njëjti stil, që Gjigja po vazhdon në të njëjtë nivel. Mirë Ledjo, shkëputemi pak nga kategoria superiore, sepse si që përmënda edhe më herët, sot kemi edhe një ndeshje spektakli mes Milanit dhe Juventusit, ndërkohë që ne do të lidhemi drejt për drejt në Milano, aty ku është edhe Kastriot Caushi, pjesëtar i skuadrës Gran Gol. Caushi, të përshëndesim. Ju përshëndes të gjithë. Na tregu, por në mënyrë veçantë Grevisa, sepse je për herë të parë në studio dhe të uroj për emisionin e ri dhe ke gjithë edhe urimet e mi. Të falenderoj shumë. Ndërkohë na tregu pak për atmosferën aty, Caushi. Në një ditë bukur me diell, por nuk është vetëm kjo. Dita e bukur është sepse gjithë Milano dhe gjithë Italia sot është me sy e vesh në San Siro, në teatrin La Scala të futbollit. Mbrapa meje me siguri që duket autobusi i Juventusit. Ne jetojmë qysh dje mbas dite në të njëjtin hotel me Juventinët. Kemi takuar shumë prej tyre. Është një skuadër e cila është gjithaj koncentruar për ndeshjen e sotme, ashtu siç atë kërkon vërtet një derbi i vërtet i Italisë. Edhe në Duomo tifozët ishin me njëri tjetrin, me bluza kuqe, me bluza bardhezi, bashkë me flamuj. Është një festë vërtet. Pastaj kur hyn në stadium, tifozërit janë të ndara dhe aty bëjnë tifo dhe skuadrat fillojnë me antagonizmin e tyre. Ju siguroj që do të jetë një lojë shumë e mirë, shumë e bukur për ambicjet që ka Milani, për frymën që ka Milani, por edhe me kërkesat e jashtëzakonshme që ka Juve, e cila ka filluar të marrë frymë. E veçanta e këtij derbi është që përveç formës së mirë të deritanishme, ka disa mungesa shumë të rëndësishme. Besoj se mungesa e portierit në portën e Milanit, në Karaut djallë, apo dilemave që kanë mes fushë, ashtu si dhe mungesat që ka Juve prej kohësh me Pogban, Kjezën, por i mungon dhe Di Maria, do ta bëjnë ndeshjen paksa enigmatike, me pyetje të mëdha, të cilat në orën 18 do të zgjidhen. Ne do të jemi si ekip qysh në orën 16 në San Siro për të përgatitur gjithë mundësitë për ta dhënë këtë ndeshje. Ekipi ynë i përbërë nga Albani, nga Myrtaj, nga Sindi, por edhe ndonjë tjetër që kemi sot të ftuar special ju ta shikoni. Besoj se do t'ja usjedhim këtë atmosferë dhe është një festë e vërtet për publikun e Tibos edhe për gjithë publikun shqiptar, një ndeshje e jashtëzakonshme si e sotme. Është një fat i madh. Ju e keni zgjedhur Enkas atë sfond aty, por besoj se ju e dini që bardhezinë në transfert në këtë sezon nuk kanë asnjë fitore apo jo. Edhe një herë lutem. Besoj se ju e dini që Juventusi këtë sezon nuk ka asnjë fitore në transfert apo jo. E di, po edhe Pioli në 15 ndeshje, me siguri që nuk ka fituar asnjëherë me Allegri. Kështu që, letja lëm fushës. Po, e vërtetë. Unë ndahem nga ju me kënaqësinë. Me kënaqësinë që t'ju them që në orën 17:30, ose shqiptar që 5:30, jemi të lidhur me programin 1 të Oversportit. Prandaj, juftoj, të shikoni këtë ndeshje të jashtëzakonshme, mundësisht gjithë dhe të fala edhe, po mundet edhe regjizorit e emisionit, i cili është një Juventini thekur.
Në kohë që Çaushi kam edhe një batut të fundit, nuk e dija më dëgjoni, nuk ka rëndësi, besoj se si do të dali nëse Juventus i humb sot, sepse unë kam marrë një informacion që përsëri në fund të ditës ju sot do të jeni lumtur, apo jo? Ne jemi për garën këtu, për kënaqësinë e madhe që jep një derbi, kështu që rezultati vërtet do të shikoni edhe pas ndeshjes, që do të jemi përsëri me atmosferë dhe i buzëqeshur. Në çdo rast, mirupafshim. Ju falenderojmë. Mirë, për të mos humbur absolutisht Grangoli dhe ndeshja mes Milanit dhe Juventusit, por ne i rikthehemi përsëri kampionatit ton. Ndërkohë Ledjo, mund të themi që ai barazim ndaj Tiranës e ka kthyer disi qetësinë te Laçi dhe mund të qëndroj ende Vukičević apo prezenca e Andreut tregon shumë në atë stadium. Është çuditshme ajo që kemi lexuar. Sigurisht që ne na erdhi paktën dje që ishim këtu në studio, na erdhi për të qeshur, me të paktën me ato nuk e dim sa të vërteta janë, por që me ato që lexuam, domethënë stërvitjen e kishte bërë trajner tjetër. Trajneri aktual ishte nisur për diku, pastaj u pa në stadium, pastaj drejtoi ekipin, trajneri tjetër erdhi me ekipin në stadium, po ishte për, domethënë gjëra që çuditëra shqiptare. Me të vërtet është për qeshur, domethënë nuk në një ekip të superiores nuk duhet, jo vetëm të superiores, por në çdo lloj ekipi organizimi është baza e ekipit. Megjithatë, un besoj që ndeshja e djeshme tregoi që Laçi ka mundësi për të zhvilluar ndeshje shumë më të mira se sa ajo e djeshme, por që gabimet në mbrojtje për mendimin tim ishin shumë të mëdha. Sigurisht që nuk është më ai Laçi i vjetshëm apo i parvjetshëm me ato lojtarë grintoz që jepnin maksimumin, luftonin deri në fund. Po të paktën dhan disa sinjale apo jo, të paktën pamë edhe një rikthim si futbollist. Pa diskutim, por edhe duke u ndihmuar, un besoj që duke u ndihmuar pak edhe nga Tirana, që të themi drejtën ato gabime, ato ndërhyrje në zonën e repsis nga Behr Haxhe, edhe mund, po janë nuk janë të pranueshme nga një lojtar i këtij niveli në kuptimin e ekipit. Pra, mund ta bësh në kategoritë parë ato ndërhyrje sepse je një djalë i ri edhe, por ai lojtar është për mua shumë e rënd ato ndërhyrje në mes të zonës, pa kapur topin, pa të marrësh një penallti të tjerë. Po ashtu edhe goli i parë. Më la një shije jo të mirë tek mbrojtja e Tiranës. Të futet një sulmues me një pasim vertikal, brënda në një zonë të Tiranës, vetëm me një marje, kështu që janë disa gjëra. Pastaj edhe ke goli të tretë, ndoshta një përqindje faji ka dhe edhe Bekaj, sepse e toleroi, besoj pak, ndoshta e toleroi pak, se tha mund bijet në shtyllë jashtë. Pra janë momente të cilat ke Tirana nuk duhet ndodhin, ke ekipet e mdhaje që luftojnë për kampionat nuk duhet ndodhin. Ndodhin ke ekipet e vogla që kanë lojtar të ri, lojtar dashje pa dashje mundon përqendrimin. Unë besoj që Tirana dje e humbi pak përqendrimin në lojën mbrojtës. Një ish mbrojtës i Tiranës, mund të na komentoj më shumë këtë. Pra një Tiranë me mbrojtjen që futoi, Genti Sepeti. Atëherë, ndryshe nga ndeshja me Partizanin, përqendrimi për hir të vërtetës nuk ishte ai niveli i duhur për një ndeshje të tillë dhe për një kundërshtar të tillë. Skuadra e Laçit vinte me ndryshime këtë ndeshje, ishte ujka nga fillimi dhe alla, rikëtimi alla, edhe pse më pas u zëvëndësua për shkakt edhe mungesës së minutave, gjithsesi ishte një Laç më ndryshe, ishte taktik më ndryshe, ndërsa po përsa i përket rasteve, si në rastin e fjalë, unë që në momentin e parë që u vendos muri apo linja e mbrojtjes, ishte shumë poshtë, duke ditur që rrezikshmërinë e një lojtari si Mazrekaj, nuk i dha mundësi me dalë portierin në këtë rast. Mirë, sepse tashmë do të kalojmë tek një personazh shumë i veçantë. E gjithë Kosova dhe e gjithë Shqipëria po fletë për të në këto momente, për atë se çfarë ka bërë me Ballkanin dhe po flasim pikërisht për profesor Ilir Dajin, që tashmë do të kemi mundësi që ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Profesor, të përshëndesim dhe fillimisht faleminderit që pranua që të flisnit për Tibo Gol. Përshëndetje nga Kosova, përshëndetje ju, kanalit tuaj dhe panelit në studio.
Profesor, një ëndër e bë realitet për Ballkanin në drejtimin tuaj që shkoi në Europë, nga ana tjetër morët një fitore shumë domethënëse ndaj Sivasporit. Ishte nga ato fitore që të bën me zemër. Duat më përshkruash pak çfarë menduat në ato momente, çfarë përjetuat? Atëre ka pasur një oscilacion për jetimin, sepse e kemi nisur me një gol që në sekondat e para, ku do të thoja që mbas 3-4 minutash kemi marrë kontrolin e lojës dhe kemi fituar qetësinë edhe në bankin, sepse pothuajse e gjithë pjesa parë mbas atij dizavantazhi ka folur për neve, ku kemi mundur të barazojmë edhe të kalojmë në avantaj. Ka pasur një moment të mirë deri në minutën e 70 edhe në deri në pjesën e dytë, pastaj si pasojë një gabimi ton, sepse deri në ato momente e kishim kontroll edhe lojën edhe avantazhin me dy gola diferencë, sepse shënuam dhe golën e tretë. Mbas këtij një gabim në mbrojtje që mund të ishte i evitueshëm, por që futbolli i një dhe janë prezent, sepse është një lojë situatash. Kemi çuar ndeshjen në një, po themi, kolaps, do ta thoja, sepse parësisht kemi pasur edhe ne shanset tona, por që në fund fare në minutën shtesë na kanë barazuar dhe për jetimi pastaj mbas këtyre minutave ka qenë një jashtëzakonshëm, pra ka pasur një frustracion psikologjik, sepse edhe një adrenalin e shtuar në maksimum, mbas golit 4 shënuar, që solli dhe fitoren e parë në grupe për Ballkanin. Dhe besoj që gjithë kjo adrenalin është e kuptueshme edhe për mënyrën se si erdhi ndeshja, profesor, por ju keni arritur që të grumbulloni 5 pikë në grupe me Skënderbeun. Mendoni se do e thyeni këtë rekord personal me Ballkanin? Në atëherë nuk do të toja rekord, sepse parësi se janë gjërat të ndara. Me Skënderbeun ka qenë një Skënderbe gojaj i mirë investuar nga presidenti Takaj edhe i suportuar nga gjithë qyteti i Korçës me një edukatë dhe një kulturë që e reflektohen në çdo cep të qytetit, në çdo kënd të qytetit. Do të thoja që ka qenë në këto grupet e Europa Ligës, parësisht se ka qenë hera dytë për Skënderbeun, por që me që rekordin e juaj përmendët, kemi pasur një grumbullim pikësh me 5 pikë dhe në mosgaboj mundet të ishim edhe në vendin e tretë në grup mbasi Young Boys-i në Zvicër na ka shënuar një gol në minutat 96, që do tonë mund ta lënim dhe Young Boys-in mbrapa në grup, por sigurisht është një e njëjti për jetim edhe këtu, pavarësisht se është Conference League, por për Ballkanin dhe për gjithë neve, sepse edhe unë kur erdha tek Ballkani tash lojtarëve që pavarësisht sa çka kemi fituar në për klube të ndryshme, sepse aty ka dhe disa lojtarë që kanë qenë edhe me Skënderbeun si Jashanica dhe Gripshi, por edhe Hoxha Prashri edhe disa të tjerë që kanë fituar edhe në Kosovë tituj. Në Ballkan tash jemi gjithë me 0 tituj, me 0 pjesëmarrje në Europë. Profesor, po ju kërkoj ndjes, a ishte kjo edhe si një sfidë personale e fituar nga ju duke patur parasysh atë mënyrë se si u larguat nga Partizani? Atëherë, bërë mirë që më bërë pyetjen, pavarësisht se edhe në një studio, jo studio, por në një kronik tjetër të Endit Tufës e kam thënë, por që nuk ka dalë. Atëherë, tek Partizani nuk jam larguar si do të thoja si dështim, sepse tek ne shqiptarët e kemi kujtesën e shkurtër atë që na mbetet, por që tek Partizani unë kam qenë një vit e gjysmë dhe në vitin e parë kemi qenë pretendent deri në javën e fundit, që do thot për 4-5 muaj të fundit nuk ka pasur rezultate pozitive, përsi se kemi qenë në vendin e 5, mos harrojmë edhe një fakt tjetër, dhe i gjithë, po thuj se i gjithë ekipi është rikompozuar në ato momente, dhe do toja që 80% ati ekipi dhe është sot që ndodhet në vendin e parë të klasifikimi, përsi se gjërat kanë ndryshuar, por që janë shumë lojtarë që janë afruar në këtë mënyrë tek Partizani. Kështu që Partizani nuk jam larguar si me rezultate jo të mira, jam larguar që ndoshta nuk shkuam drejt atyre për pritshmërive në ato 4-5 muaj, por me një sezon fantastik që nuk dua t'i rikthehem, sepse brenda ka qenë dhe merkato e bllokuar, që kemi luftuar deri javën e fundit për t'u shpallur kur kampion dhe me një penalti që të gjithë e dinë në një ndeshje aty që s'po përmend kundërshtarin, kemi humbur dhe titullin. Profesor, edhe pyetja e fundit. A është gati tashmë Ilir Daja që të marrë drejtimin e kombëtarit shqiptare nëse ju vjen një telefonat nga presidenti Duka? Jo, do dhe pak.
Atëherë dëgjoj njërin aty që do të part, po nduan të jap. Ledio Pano. Se 30 vjet i kam. Un them kë kontar. Ledio Pano, atëherë që Ledio Pano thotë edhe pak po Gent Muça thotë që ju jeni gati. Do të kë kontar. Jo, po do të pak sepse duhet hyke. Atëherë grupet e Champions League-s i herë pastaj. Ta dëgjojmë edhe përgjigjen e profesorit po. Ledio nuk e di sepse Ledion e kam pasur dhe kam mik dhe e kam pasur në në bashmoshatar, pavarësisht se është 2 vjet më i vogël, në futboll, ndërsa Genti dhe nuk e kam trajnuar në njëherë si lojtar, kështu që ndërsa Genti ne kam pasur lojtar dhe ndoshta e di gjithsesi për te batutave. Unë do të thoja që unë mendoj që çdo trajner, qoftë në klub e qoftë në drejtimin e ekipit kombëtar, duhet lëni qetë punoj, qoftë ky nga Shqipëria, qoftë ky italian, për të bërë atë ciklin e tyre. Them që maksimumi karrierës së një trajneri është gjithmonë ekipi kombëtar, sepse përfaqëson gjithë shtetin. Pavarësisht se unë një kombëtar të vogël tashmë e kam bërë, sepse kam drejtuar tre ekipet e kryeqytetit, kam fituar kampionate në Shqipëri, fitova edhe në Kosovë, tashmë mbetet vetëm në Maqedoninë e Veriut, meqense ka edhe atje shqiptar. Dhe, por që gjithsesi, le t'ia lëm kohës se si do zhvillojnë ngjarjet, por në këto momente personalisht i uroj drejtim sa më të mirë të mundshëm Edi Rejes, me që është trajneri aktual i kombëtarës, apo kushdo të jetë ai në një moment të dytë. Por që gjithsesi ëndër e gjithsecilit është ta drejtosh kombëtarin, por që në këto moment përderisa nuk kam qenë asnjëherë kandidat për këtë punë, nuk kam se të filozofoj edhe të them që çfarë duhet bëjmë më mbrapa. Kur di ajo profesor, po. Besoj që mirë, ne ju falenderojmë shumë profesor, ndoshta do të kemi mundësinë që një herë tjetër të flasim edhe më gjatë sepse jemi pak në limitet e kohës, duke qenë se na startojnë edhe dy ndeshjet e superiores. Ne ju përshëndesim dhe ju urojmë shumë suksese, do e keni mbështetjen tonë deri në fund. Faleminderit edhe juve, ju uroj një fundjavë të këndshme edhe futbolli shqiptar të ngrihet në ato nivele që duhet të jetë, sepse edhe infrastrukturën e ka të gatshme për ta bërë një gjë të tillë. Faleminderit, të përshëndesim. Suksesa. Mirë, kalojmë flasim më një herë tek ndeshja mes Kuksit dhe Bylisit. Veri lindorët kërkojnë që të marrin fitoren e radhës, por për të gjitha informacionet e fundit që na vijnë nga kampi Veri Lindor dhe për formacione, do të kemi gazetarin Ermal Muskaj. Ermal, përshëndetje. Përshëndetje Klevisa, por të ardhur keq që kjo ndeshje, një ndër ndeshjet më interesante të javës së 7, do të luhet pa praninë e tifozëve, siç dihet për shkak të vendimit të disiplinës. Kuksi natyrisht do të tentojë të bëjë kthesën për sa i përket të rezultateve dhe gjej vazhdimsinë, duke qenë se vjen pas një fitoreje të rëndësishme ndaj Laçit, ndërkohë që ka një atmosferë mjaft të mirë, shumë pozitive, çka dallohet edhe qartë edhe tek pragëndeshja në kampin e Bylisit, vinë pas një fitore shumë të rëndësishme me rezultat të thellë ndaj Erzenit dhe do të provojnë edhe sot të marrin maksimumin. Formacionet janë këto. Kuksi do të luajë me Tafas në port, pastaj Treshja në mbrojtje, Ilieski, Ferreira, Ebert në mesfush, Haxhiu, Shqiprim Taipi, Gjelbrim Taipi dhe Ndreca, në sulm Jakub Berisha, Gjasi do të mbështesin brazilianin Barboza. Kurse Bylis do të luajë me Teqjan, pastaj Janku, Damçevski, Loran, Trumçi, në mesfush Macolli, Qoshku, Lajthia dhe Antoni Bejgji, në sulm Eskerdinja do të mbështesë sulmuesin Kaçorri, gjithnjë më e rëndësishëm këtu në formacionin e Ballshoqëve. Klevisa. Të falenderoj Ermal. Komentojmë pak shkurt edhe Ledio, formacionet nuk kanë ndryshime apo jo në të dyja kampet? Po sigurisht ardhja e trajnerit të rritë të Kuksi ka bërë që të ndryshoj disi, edhe pse e ka të vështirë, sepse ndryshimet e shumëta në kampin e Kuksit dhe lojtarët e huaj janë të shumë, kështu që duhet të përdor një gjutë për bashkët derisa do dhe kone vetë derisa të lidhen me njëri tjetër, të kuptohen me njëri tjetër. I njëti formacion pra si në ndeshjen e parë, sa i rëndësishme është kjo? Janë po të njëjtët lojtarë. Është që ndryshmëria në një ekip është baza, besoj. Sigurisht e dy ndeshjet e fundit të Kuksit, një në Kup dhe një në Laç, kanë kaluar me sukses, kështu që japin një pozitivitet në ekipin e Kuksit. Megjithatë, vetë ambienti në Kukës me atë dënim që mori nga federata bën që të sfumohet pak edhe sepse një ekip i tillë duhet të ketë edhe mbështetjen e tifozëve sepse për çfarë luan në një stadium të zbrazur
duke sigur as edhe si stërvitje nuk t'jep kënaqësin për shkak. Jo në një ndeshje të kampionatit. Po mund të shohim edhe anën tjetër të medaljes apo jo Genti, duke qenë se janë kontestuar shumë nga tifozeria, ndoshta janë edhe më të qetë apo jo. Ndoshta edhe kjo mund të ndikojë tek rezultati i ndeshjes, por gjithsesi ky gest apo ky dënim të shërbej për ndërgjegjësimin e tifozëve që të mos ndodhin në herë tjetër, në këtë rast të mos e ndëmtojnë edhe klubin. Sigurisht që sado e madhe tjetër një tifozë është arma e çdo ekipi vendas, pasi është një shtypje më tepër dhe jo më kot quhet lojtari 12. Të dyja skuadrat vinë nga një gjendje mirë, pra nga dy fitore ndeshje e kaluara, kështu që besoj se do jetë një ndeshje e luftuar, por mund të ketë edhe surpriza. Po. Mirë, do të kalojmë njëherë edhe tek takimi tjetër, luan Kastrioti me Teutën, ndërkohë që në një lidhje të drejtpërdrejtë do të kem kolegun Eldorado Aga. Po, Eldo. Përshëndetje Klevisa, përshëndetje stuarve në studio. Kastrioti Teuta pritet të jetë një sfidë vërtet interesante, duke marrë parasysh edhe synimet që ndjekin skuadrat në këtë ndeshje, me Kastriotin që synon formë deri diku pozitive, dhe nga ana tjetër Teuta e cila kërkon rikthimin tek fitoria, e cila mungon për një kohë gjatë, që nga 21 maj sezonit kaluar futbolistik me Teutën që aso kohë e fitonte përballë Laçit. Kjo është dhe përballje 35 të skuadrave, ku në 34 përballje të mëparshme janë 9 fitore për Kastriotin, 8 barazime dhe 17 fitore për Teutën. Kam arritur të siguroj edhe formacionet e dyja skuadrave me Kastriotin që shkon në të njëjtin rreshtim si në javën e kaluar, në Port Sali, katërshja e mbrojtjes përbëhet nga Kodra, Selmani, Stojanovic dhe Rami, me treshën e mesfushës Karakaçi, Hasani dhe Mehmeti, Zogaj, Morbek dhe Greca, cilët do të kryesojnë sulmin sot për skuadrën e Emiliano Çelës. Përsa i përket Teutës, ka një ndryshim nga formacioni 4-4-2 javës kaluar, ku sot do të shkojnë në një rreshtim 4-1-4-1 në Port Qirko, Marku, Kouro, Kotobeli dhe Idriza në mbrojtje, Jasçi i cili do të jetë i pozicionuar përpara mbrojtjes Emiliano Vila, Beqia, Karabeci dhe Lorenzo Vila, cili do të jenë në mbështetje të Hebajt, i cili do të kryesoj sulmin sot për skuadrën e Teutës. Mirë, faleminderit Eldorado. Ledio. Kastrioti qëndron me të njëjtën 11 startuese, ndërkohë që Beti Shkëmbi ka një qëndrueshmëri për vetë rezultatet që ka krijuar në këtë javë kampionat, edhe pse në tre javët e fundit nuk ka fitore, por që ka treguar që ka rritje në lojën e tij. Nuk jemi mësuar që Teutën ta shohim në këto nivele. Sigurisht nuk na vjen mirë, por që një Teutë që në 7 javë të mos ketë asnjë fitore është pak e vështirë. Çfarë kemi lexuar është që të gjithë lojtarët janë optimistë, por kjo vlen vetëm brenda fushës, jo me fjalë. Kemi parë një cilësi jo të mirë të lojtarëve, pavarësisht se me ardhjen e Shkëmbit kanë ndryshuar disi nga javët e para, por që Teuta nuk është aty ku duhet jetë. Mm-hmm. Një Teutë Genti që nuk di të shënoj dot gola. Këtë gjë e vuajnë dhe skuadrët e mëdhaja, apo lojtarë të mëdhej, jo më një skuadrë cila, thamë, fitore në fund dhe kishtë që në sezonin e kaluar dhe ashtë më tempër të kynë ndrimi të anjeve që kemi folur më për para, ndikon. Ndikon edhe gjëndja, si që përmendi dhe Ledio, okej, është optimiste, po kjo duhet të reguar në fushën e lojës. Pra harmonizimi duhet reflektuar në fushën e lojës. Ndërsa përsa i përket Kastriotit, skema që ka përdorë 3-1 Çela. 3 fitore ka Kastrioti, 4 Teuta dhe 3 barazime, sa i përket statistika. Unë shikoj Kastriotin më të avantazhuar, për shkak të edhe qëndrueshmërisë apo stabilitet që ka krijuar në pozicionimin e futbollistëve. Kështu që do jetë një ndeshje interesante. Mirë, mbetjet për të ndjekur, mbetjet për të parë, ju mund të shihni Kastriotin Teuta dhe nga ana tjetër Bylisi me Kuksin, ndërkohë që bashkë do të rikthehemi përsëri në përfundim të pjesëve të para për të komentuar rastet dhe pse jo edhe golat. Do të shihemi përsëri. Kastrioti do të presë në shtëpinë e saj të naturalizuar sot Teutën, dyherë kampionën e Shqipërisë, e cila kërkon një dritë shpresë në tunelin e erë të rezultateve negative. Ju përshëndes, ndjekës Over Sport dhe Tibo, do të jemi së bashku në këtë sfidë interesante të vlefshme për javën e 7 e Abisnet Superiore, midis Kastriotit dhe Teutës. Do të jetë përballje 35 direkte midis tyre, ku në 34 përballjet e mëparshme janë 9 fitore për Kastriotin, 8 barazime.
dhe 17 fitore për skuadrën dursake. Kujtoj që në ndeshjen e fundit ishte Teuta, ajo e cila arrinte të triumfonte në një ndeshje të luajtur në transfert në shifrat 0-1 në fitoren për ball Kuksit. Nga ana tjetër, Teuta ka arritur të shënojë në ndeshjen për ball Laçit dhe Bylisit pa humbur kohë. Hidhet në sulm me njëherë skuadra e Kastriotit, përpiqet të bëjë një start mirë tashmë. Mjaft i mirë pasimi, Karabeci provon goditjen, po trente Karabeci! Çfar goli! Fantastik! Erando Karabeci! Kalon për para skuadra e Teutës, me anë të një goli vërtet bukur nga Erando Karabeci, minuta e 13. Festa është për skuadrën mike. Krijojnë ekipe vërtet kompakte. Shikojmë këto udhëheqje topit mjaft mirë nga Marku. Ka hapësirë për të krahun e djathtë. Marku kërkon gjej Hebaj në krahun tjetër. Hebaj heziton, ka përball kodrën. Hebaj finte e tij. E lë për Lorenzo Vilën, rrotullohet. Aksioni që vijon në fund, kjo goditje ka përfunduar jashtë. Nuk arriti dot që të gjente kuadratin tashmë Idrizaj. Karakaçi. Driblimi ti në fund, goditja! Karakaçi, çfarë goli! Përgjigjet në të njëjtën monedhë tashmë skuadra e Kastriotit me Teutën e cila kalonte në avantazh me Karabeci në një goditje nga distanca me Karakaçi i cili gjithashtu arrin të realizoj në të njëjtën mënyrë. Dy super gola në startin e kësaj sfide. Përpiqet ta ulë Mehmetin. Mjaft i mirë pasimi Greca. Greca driblon dhe portierin, por ta boshatisur Greca. Në avantazh skuadra e Kastriotit, por ka një flamur ngritur lart, një pozicion më i avancuar për Bedri Greca. Ndërpritet kështu festa për skuadrën e Kastriotit. Mehmeti, topi gjatë edhe një tjetër në kërkim të Grecës. Kuro më pas ky pengim dhe kemi edhe këtë akordim një 11 metrë tashmë në favor të skuadrës së Kastriotit, as pak të bindur lojtarët e Teutës. Merë vrull, Morbek goditja ti, realizon Gabriel Morbek. Kastrioti që arrin të marrë avantajin 2-1. Është Morbek ai i cili sjell festën tashmë tek skuadra kryetare. Kanë arritur tashmë të përmbysin gjithçka. Një lojë vërtet të ashpër aty në mesin e fushës. Greca, shikojmë ka hapësirë për të drejtëqendrës. Greca, goditja! Bedri Greca provoi vetë. Ishte Mehmeti gjithashtu në pritje të një pasimi, i cili nuk erdhi. Jo bëhemi gati për të ndjekur startin e ndeshjes. Do të jetë arbitër kryesor Andi Koçi. Ndërkohë ka nisur takim. Tafas këtu rrezikon shumë, përpiqet e Skerdinja të përfitoj. E merr topin e Skerdinja, ka përball kundërshtarin Ilieskin. Skerdinja kalon mjaft bukur braziliani. Skerdinja mund ta pasoj tani topi te Kaçorri më tej goditja qoshku. Pran golit skuadra e Bylisit. Trumçi mund ta krosoj. Shikon zonën, vjen Harkimi i ulët me kokë, kjo goditje e Kaçorrit. Gjithsesi tjetër aksion i mirë i ballshotëve. Hapet lojat e Kaxhiu. Shikon Barbozën, topi është i fort, pikrisht për Barbozën me kok! Pran golit Kuksi, ky është rasti i parë konkret për Verilindorët. Gabriel Barboza. Nëse Taipi, vjen Harkimi, është treqfilur së dytë Ferreira! Dhe ka shënuar Kuksi! Ka shënuar Kuksi, flamur i lartë, por gjithçka do të verifikohet në sistemin VAR. Të shojmë vendimin e arbitrit. Goli është i rregullt. Goli është i rregullt. Kuksi 1, Byli 0. Ferreira është autori i avantazhit në minutën e 23. Kush vari? Ai do spunon vari. Po pa vari, telefon. Ndryshe ndeshin pa presionin e Skerdinja jashtë kuadratit. E djatha e numrit 10 e Skerdinja. Gjithnjë Gjasi e pason topin tek Berisha, përpara zonës vjen Dreca me shpejtësi, e merr topin Dreca, mund të pasoj tani gjithnjë Dreca me këtë krosim. Padyshim mund të bënte më shumë Edison Dreca. Edhe një Damçevski.
Pasi për Kaçorin, ky top i lën prapa Beigi. Ka dal Tafas, ka mbetur vetëm dëmtuar Angelo Tafas. Damčevski. Nga distanca, nuk surprizohet Tafas. Damčevski. Provon dhe mbrojtësi qendrës. Krosimi për Kaçorin që e ka ulur për një çast. Kaçori me të majtën, Kaçori! Ngjitur me shtyllën e majtë pingule. Më në fund, skuadrat janë rikthyer te goli në javën e 7 të kategorisë superiore. Plot 4 të tillë janë shënuar në 45 minutat e para në ndeshjen Kastrioti Teuta dhe Kuksi Bylis Verlindorët janë me avantajin e një goli, pra 1-0, ndërkohë që Kastrioti deri më tani është duke fituar ndaj Durrësakëve me rezultatin 2-1. Fillimisht do të ndalemi tek skuadra e Dobit. Më në fund, Gent po shohim një Kukës që ka reaguar mjaft mirë pas asaj fitore ndeshjen e fundit dhe ka bërë mjaft mirë në pjesën e parë apo jo. Është vërtet që skuadra e Kukësit ka pasur raste më të mira po themi edhe më të shumta për të shënuar, por vlen të theksohet që në minutën e 9 rasti i parë për skuadrën e Bylisit në krahun e majt Eskerdinja shmang mjaft mirë lojtarin Verlindor edhe shërben për shokun Qoskun. Por ndërhyrja mjaft e mirë portierit Tafas bën të mundur të mbajtur të paprekur portën e Kuksianëve. Përpara shënimit të golit kemi edhe një rast tjetër, Haxhiu nga krahu i djath, kroson shumë mirë për Barbosën, pra është Barbosa përsëri si rrezikon edhe neve na dha përshtypjen e një goli. Por atë që se bëri dot sulmuesi Barbosa e bën Ferreira pra një mbrojtës. Ne do të shohim në këtë moment edhe golin sepse u kontestua edhe për një pozicion jashtë loje. Komentojmë Gent. Nga pamja që na ofruan fillimisht, pozicioni ishte gjithmonë sipas mendimit i rregullt, sepse po ta shikosh lojtarin Bylsit në momentin e fundit bën mbrapa ktheu, edhe duke dhënë përparësi mbrojtësit në këtë rast i cili shënon. U deshën disa minuta derisa të verifikoi gol për shkak të edhe sepse pamjet ishin të dyshimta. Pra sipas jush, ky ishte një gol i rregullt. Nga pamjet që na ofruan, po është i rregullt. Ndërkohë çfarë presim në 45 minutat e dyta, mendoni që do bëj disi një kthesë Bylisi apo mendoj se është blem për të parë administrimin dhe menaxhimin që do i bëj skuadra e Kuksit lojës, gjithashtu edhe reagimi i ekipit Ballqiot, pasi në fillim ishin ato të cilët kishin komandën e lojës. Ndërkohë Gent ti mendojnë që goli të jetë qetësi, avantazhi një goli apo mendoni që është më keq për skuadrën? Jo, në momentin që ndodhet skuadra e Kuksit, sigurisht që goli do i shërbejë atyre pasi është një situatë përsëritur nga ajo skuadra e ndeshjes së kaluar me Laçin dhe pak a shumë ato i dinë detyra që duhet zbatojnë tani dhe duhet presin momentet e ndërtuara për të goditur përsëri skuadrën e Bylsit, e cila duhet bëjë më tepër dhe do të dalë më tepër në sulm për të kërkuar të paktën të mos dalë nga papikë në Kukës. Mirë, komentojmë pak edhe ndeshjen tjetër mes Kastriotit dhe Teutës, aty ku pjesa e parë pra u mbyll me avantazhin e Krutanëve 2-1. Fillimisht ishte Karabeci që kaloi në avantazh Durrësakët, pra rikthimi i Karabecit me një gol. Rikthehet te goli i Teutës, një gol shumë i bukur, vërtet. Iniciativa pjesën e parë ishte Krutanëve. Për të shohim edhe golin në këtë moment. Ishte një gol vërtet i bukur apo jo? Aftësi individuale Karabete, i cili ka shënuar edhe herë të tjera gola të tillë. Goditje nga larg nga jashtë zone, aq më tepër topi përplaset përpara portierit dhe bën pamundur ndaljen drejt rrjetës. Gjithashtu, herën e kaluar u ndalëm disi me Karakaçin, edhe Andi po i thoshte që i prapësitë e tij mbrojtëse, ndërkohë unë i kujtoja golat që kishte shënuar tek Vllaznia. Edhe një javë më pas ai shënon një gol shumë të bukur. Për kartolin të dyja golat. Karabecit, po. Dhe kjo tregon një shenjë që skuadra e Krutanëve kurse si nuk mund të pajtohem atë gol të shpejt, pasi siç e thamë ishte në zotrim të lojës dhe goli erdhi edhe si fruti i lojës së tyre. Por nuk u ndal me kaq. Po, kemi edhe një ndjekim edhe golin e radhës, si erdhi nga pika e bardhë dhe penaltisë. Përpara kemi edhe një gol të anulluar të Grecës në minutën e 41 për shkak të një pozicioni jashtë loje, ndërsa penaltia në fund. Disi e pa kuptim ndërhyrja e mbrojtësit Marku, pasi topi po ikte drejt, domethënë nuk kishte rrezikshmëri drejt portës. Ja, e shohim në këto momente. Fillimisht topi po ikën anësore, pra
Mendoj se pa nevojshme një ndërhyrje e tillë, pasi por ishte vendim i drejtë apo jo? Po, pa diskutim, pasi e tërheqë kundërshtarin, por të mos them që i ngjitet në kurriz. Mendoni se do të reagoj skuadra dursake në 45 minutat e dyta, apo këto dy golat shpejt ndikojnë edhe në anën psikologjike të skuadrës? Cilëtar do kisha dashur shumë që të kisha shkuar në avantazh në dhomat e Zvezhës, aq më tepër në bazë atyre rezultateve negative. Shpresoj që të mos të psoj një goditje psikologjike dhe të demoralizohen, kërkon shumë punë, shumë mund, edhe të djersisin që të paktën mos dalin nga pikë nga po gjithsesi pam një Teut ndryshe, kërkuese në pjesën e parë apo jo? Është vërtet që ishte një Teut ndryshe, më kërkuese, po më duhet ta theksoj përsëri që në kontrollin e lojës i takonte skuadrës kryetare. Mirë, faleminderit Genti. Ne ju ftojmë që të ndiqni edhe 45 minutat e dyta të këtyre dy takimeve, ndërkohë që rikthehemi përsëri në përfundim në Tibo Gol. Rami pritet krosimit, i ka ardhur në qendër zonës, godet me kokë. Ngjitur me shtyllën kjo goditje e Gabriel Morbek. Thonë këtë aksion dhe Lorenzo Villën. Dhe në fund, shumë pranë autogolit me këtë devijim, Stojanović ka arritur të rëmbejë këtë top mjaft mirë Zogaj, duke u dhëgjur këtë top në këtë aksion të rrezikshëm. Zogaj blokohet, ndërhyrje vendimtare e Kuro. Zogaj edhe njërë tjetër përpiqet ta dërgoja top drejt qendrës, Kodra në fund, mbi traun e portës, kjo goditje e tij. Merë dhe duart rokitje të jetë tifozëve të pranishëm sot në mbështetje të skuadrës Kastriotit. Dhe dëgjohet edhe bërshëllima finale e Olcion Kyzeirit. Është Kastrioti i cili arrin të siguroj një fitore vërtet të rëndësishme për balë të utë sot. Lajthia në duel shpecie me Bytiçin. Lajthia e kalën prapa, futet në zonë. Lajthia mund të pasoj tani. Vjen topi për Kaçorin dhe ka larguar kapiteni Gjelbrim të Aipja, Eskerdinja, e fut drejt zonës atë top. Felipe Soza, më te jatë Shimene me të djathën, mbi kuadrat. Charles atë Shimene, sinjali i parë nga Nigeriani. Topi fort për para, Barboza e kalën për Berishën, është i vetëm mundësia shkëllqyër Berisha, shmangë për tjerin, por të bosh goditja, rjetë e jashtme, çfarë mundësie për Kuksin. Jakup Berisha, shansi për golin e dytë. Macolli këtu gabon, rikuperon topin Ndreca. Barboza është në zonë i lirë. Ndreca nuk e shikon për ta krosuar. E ngresh shikimin tani. Ndreca harkimi tek shtyllë e dytë. Gjasi e ka ulur. Mundsi e mirë tani. Vjen goditja Shqiprim Taipi dhe ka shënuar skuadra e Kuksit. 2-0 rezultati. Minuta e 60 e ndeshjes. Kuksi 2 dhe Bylis 0. Taipi është autori golit. Loran kalon bukur me tre kundërshtarve. Loran mund ta krosoj tani, futet në zonë. Gjithnjë Loran, mundësi e mirë Loran, pasimi e ka në duar Tafas. Liset Gjasi, mundësi e mirë tani, e pa vendosur prapa skuadra e Bylisit. Gjithnjë Gjasi drejtohet zonës, arrin të shmang kundërshtarin. Gjasi me të majtën goditja, jashtë kuadratit. Provoj ta zgjidhë vetë Gjasi. Nërsa ndjekim këtu këtë mundësi atë Shimene, çfarë ka humbur? Ishte shansi për të treguar se do të jetë i rëndësishëm për këtë skuadër, por për fatin e tij është në pozicion të parregullt. Lajthia kërkon hapësirën, krosimi i ëmbël për atë Shimene, topi mbetet aty. Ndjekim atë Shimene, pasimin e kraun tjetër Kaçorri dhe nuk arrin të shënoj Kaçorri. Edhe një momenti, duket në pozicion të rregullt çasti i parë. Dhe topi përsëri në pozicion të rregullt është edhe Kaçorri. Këtu dëgjohet sinjalizimi, mbyllet takimi fitore mjaft e rëndësishme e skuadrës së Kuksit përballë Bylisit. Përshëndetje miqtë të Tibo Gol. Kuksi më në fund ka arritur që të marrë fitoren e dytë radhazi në kampionat, pas Laçit arrin që të fitojë sot ndaj Bylisit, ndërkohë që kjo ishte fitoria e parë në shtëpi për Veri Lindorët. Ferreira dhe më pas
Ishte edhe Shqiprim Taipi, ata që shënuan për skuadrën e Dobit, ndërkohë që Kastrioti dha një tjetër goditje të fort të Utës me Krutanët, që fituan 2-1. Goli Karabecit nuk vleu për Dursakët, ndërkohë që shënoi Karakaçi dhe Marbek. Mirë do të diskutoj me të ftuarit tanë, me Gent Muçën dhe Ledio Panon. Ledio, më në fund, Kuksi arrin që të marri fitoren e dytë radhazi, duket si kur skuadra e Dobit tashmë ka vazhdimësi dhe bën një lojë shumë të mirë sot, apo jo? Deri diku ishte një ndeshje e mirë për Kuksin, ashtu si që pam në shumicën e rasteve, më pëlqeu ekipi Ballqot, luajti hapëm, luajti thjesht, vrapoi, luftoi, pavarësisht se psoj dy gola dhe del nga kjo ndeshje me humbje, por që unë besoj që kjo ekip është me të ardhur. Dhe është me të ardhme, sepse krijoi shumë raste, pavarësisht për mendimin tim i mungoi vetëm goli që të ndryshonte pak, të merrte më një psikologji tjetër, por që fusha e Kuksit është një fushë e vështirë, sigurisht që edhe Kuksi kishte dëshirën për ta fituar ndeshjen, ashtu siç e bëri, por unë do të them që ishte një fitore me pak vështirësi, besoj. Ndërkohë Gentën e thamë në fillim që mungesa e tifozëve do ndikonte në këtë ndeshje, por rezultoi e kundërta, duket sikur ekipi ishte më i qetë apo jo. Jam i sigurt që edhe vet lojtarët ndryshe shijon fitoria 2-0 pa tifozërinë, ndryshe me tifozëri. Siç e thamë, shpresojmë që kjo të shërbej për mirë dhe ato të jenë sa më shumë ndeshje të arshme pasi futbolli nuk ka kuptim pa tifozë. Ashtu sikur se e parashikuam edhe në gjatë pushimit, skuadra Ballqote do synonte për të barazuar ndeshjen dhe duke lënë hapësira mbrapa, të cilat u shfrytëzuan më së miri nga skuadra e Kuksit dhe momenti se si erdhi goli sigurisht është diçka e punuar, por këtë jam i bindur në stërvitje, në qarkullimin e topit të skuadrës Ballqote pra nga rivendja fundore, një top i vjedhur në mesfush, shërbim te Gjasi i cili e shërben Taipit dhe 2-0. Pra pak a shumë skuadra kuksiane, ditit e menaxhoi lojën. Dhe nuk u mjaftua vetëm me një gol, apo jo, sepse pam gjatë gjithë kohës në sulm për avantazh. Përveç kësaj, edhe skuadra Ballqote rrezikoi shumë, kishte rastet e saj, po vlen të theksohet. Loja është mjaft e mirë për t'i tafa i cili, edhe pjesën e parë, edhe pjesën e dytë e mbajti portën të paprekur, pra duke hequr edhe një sikletë të madh, pasi ne e dimë që në moment që shënohet një gol, atëre ndryshojnë situatat. Ndërkohë, Ledio, kjo është humbja e dytë që Byli si pëson, pas asaj ndaj Partizanit, mendojnë që tashmë Bellaj duhet të shqetësohet seriozisht? Ja, nuk besoj. Sigurisht që ishte një ndeshje jashtë fushë. Dhe e dim gjithë se për gjithë ekipet, ndeshjet jashtë fushë e kanë 1% humbjen brënda. Kështu që mua, unë e thash edhe më përpara, që më pëlqeu Bylisi, më pëlqeu me ritmin, me organizimin, me mënyrën se si dilte në sulm, me lojën që zhvilloi, tregoi që është një ekip i kompletuar, me lojtarë cilësor, pavarësisht se nuk e kanë atë cilësinë në sulm, për të shënuar. Rastet i krijoi, Genti tha që portieri Tafas ishte nga më të mirë, bëri disa pritje të cilat e shpëtuan edhe Kuksin, sepse kur pëson gol, pastaj sikur tynë dhe frika edhe tensioni rritet. Kështu që e rëndësishme është që Bylisi luajti mirë, luajti në një fushë shumë të vështirë, luajti mirë dhe vazhdimësia besoj do tjetë e mirë për Bylisi. Mirë, shohim edhe tabelën e rezultateve, është kompletuar pra edhe me këto ndeshje që u luajtën sot. I shohim edhe njerë ku Tirana 3-3 me Laçin, ditën e djeshme Erzeni 0-0 me Ignatian, Vllaznia 1-2 me Partizanin, ndërkohë që sot Kuksi arriti të fitonte 2-0 ndaj Bylisit dhe Kastrioti 2-1 ndaj Teutës. Ndërkohë që shohim edhe tabelën e klasifikimit për të parë nëse renditja ka ndryshuar, e thamë edhe më herë që Partizani vion që të kryesoj me 15 pikë, ndjekur nga Tirana me 12, po aq ka edhe Erzeni. Ndërkohë që Bylisi pozicionohet pra në vendin e 4-të me 11 pike, ndjekur nga Vllaznia për të kaluar te Egnatia me 9 pikë, po aq ka edhe Kastrioti, i cili ngjitet një pozicion më lart pas fitores sot, 8 pikë Kuksi, ndërkohë që vendet e fundit mbahen nga Laçi dhe Teuta me 4 pikë. Një Teut, Genti, që ne nuk kemi mësuar që ta shohim në fundin e tabelës, apo jo? Është vërtet, domethënë
është jo normale ta shikosh në fundin e tabelës. Me thënë të drejtën prisja më tepër pjesën e dytë. Më kërkuese ishte skuadra krutane, madje një rast mjaft të mirë kishte Marbek përsëri, ndërsa i vetmi rast i rrezikshëm për skuadrën Dursake ishte një devijim i një krosi dhe topi i prek ushtyllën. Këto ishin të dy raste që mund të përmend pjesën e dytë. Një lojë disi më në nivel se ajo e pjesës së parë. Një situatë shumë e vështirë. Pa. Për ta njerë në shkëm, gjithashtu edhe... Dështë e bëri edhe Kastrioti, sepse duke pasur rezultatin në favorin e saj... I vjojnë pak më vonë diskutimet, ju kërkojnë dje, sepse kemi kolegun Ermal Muskaj me trajnerin Arjan Bellaj. Ermal, përshëndetje. Pa, përshëndetje, sërish Kevisa. Tere, Bellaj, u dukë që skuadra hyri që në fillim e i den për ta sulmuar kuksin, për ta fituar ndeshjen, për të shënuar. Mos, ndoshta duhet ishit pak më shumë pragmatist sot. Jo, unë duhet të them të japë përgëzim edhe çuna për atë përpjekje që bën sado që humbën, se nuk mund të them se na mundi Kuksi pasi dy gabimet tona të pastra fare që i falem fitoren Kuksit. Jam shumë i kënaqur nga loja e çunave, edhe ata që luajtën në fillim edhe ata që futën pjesën e dytë që u rregullua akoma më shumë loja. Vetëm na mungonte qetësia dhe finalizimi i sakt që të mundim të shënojmë një gol që ta vënim Kuksin akoma në presion. Kishim qarkullimin e topit. Mund të them edhe rastin e parë, edhe pjesën e parë kishim rastet, por nga gabimet individuale më shumë humbëm këtë ndeshje, por gjithsesi futbolli është lojë gabimesh dhe nuk mundojmë fajte asnjë kush bën faull, kush humbet topin dhe pësojmë golin. Goli, futbolli është lojë kolektive dhe kështu që të gjithë kemi faj për humbjen, por vëri mirë që erdhi kjo humbje, sidomos jashtë fushës, që të tregojmë që të rrim dhe pak me këmbë në tokë se nuk kemi ai ekip që çdo ndeshje mund të fitojmë, megjithëse sot kishim mundësi të shënojmë pjesën e parë, të vinte një barazim me edhe golin që u shënua me VAR, domethënë ato të vënë në vështirësi, prandaj është dhe VAR-i ndihmon ata që shënojnë golin. Gjithsesi ne do vazhdojmë, nuk e ulim kokën edhe punën për ndeshjen e radhës që kemi me Tiranën, është ndeshje vështirë në shtëpi dhe duhet të bëjmë më të mirën që të dalim pozitivisht nga kjo ndeshje që është në ballsh. Studio Klevisa. Bellaj, ju pam edhe ju që nuk kishit dhe aq shumë i qetë në stol, madje pati edhe kontestime të ashpra. Nuk rat dakord për atë vendim të arbitrit? Po jo, po ne trajnerët bëjmë edhe gabime se na duket si çdo gjë është për ne dhe nuk është për ata. Derisa ishte varja, ajo ishte më e saktë, po kot ato janë momente që të gjithë trajnerët reagojnë. Se duket sikur tani aku po ishte fare pastërt edhe në VAR siç tregua që ishte gol i rregullt. Të gjithë trajnerët bëjnë gabime. Edhe ai ishte gabimi im, kupton që konstatova që u ankova tek arbitri dhe tek vëzhguesi i lojës, ai ishte faji im, i kërkoj të falje, i kërkoj falje pasi dalim ne ndonjëherë nga dhe kjo është për të vlerësuar nga ana juaj, Bellaj. Faleminderit. Mirë, kemi pyetje nga agent Musa. Gjithsesi, profesor, përshëndetje, Gentian Moça. Përshëndetje. Në rast të parë, edhe unë nga pyetja e Klevinës, është për të marrë konsiderat përgjigjja juaj, është shembull për të gjithë trajnerët e tjerë, dhe pyetja ime është, mos ndoshta, mbylisi i harxhoi golat me Erzenin? Jo, nuk do të thoja këtë, thjesht nga që nuk kemi shumë lojtar me eksperiencë të madhe dhe nga njerë ajo kënaqësia në vetvete të sjellë edhe këto rezultate, se duke se çdo të diel mund të shënosh, po nuk është kështu. Edhe kjo besoj është ajo e para ose gabimi që kemi, se besuam shumë tek vetja, se duke i bërë 4 gola Erzenit, do mund t'i bënim 3 gola Kuksit. Futbolli nuk është kështu të ndëshkon, si që në ndëshkoj neve sot. A ishte gabimi ton kryesor, sidomos ata që gjenden para portës gjithmonë duhen sa më të qetë, o të shënojnë vetë, o të shërbejnë shokut që golit të ketë vlerë. Mirë Bellaj, të falenderojmë. Simpatik me përgjigjet e tia, apo jo, Ledjo, edhe trajneri Bellaj, e pranon edhe kur është... Është të njëta gjë që unë thash më përpara, pra janë të njëta fjalë dhe këto deshët i thoja, po që sigurisht që kultura, që kanë njerëzit, të regojnë në momentet të tila. Trajneri vjetë shumë në momentet vështira, sepse humbja nuk, nga gjithë njerëzit nuk pranohet dhe përjetohet në momentet
në versionet ndryshme. Sigurisht që në atë moment e pam edhe stafin që ishte pak më i egzaltuar në momentin e golit, por që goli ishte vërtet që brenda limiteve. Po, Gent, ndërkohë mendoni që Bylisi do rikthehet shpejt tek fitoria? Atere... Ke patur parasysh edhe ato se çfarë tha trajneri të ulim kokën dhe të punojmë për ndeshjen me Tiranën, sepse dis... kena pak të lehtë apo? Pa diskutim që fjalët e trajnerit do reflektohen dhe do përcjellen edhe tek lojtarët, edhe jam i sigurt që skuadra ballqote bën atë që shumica e skuadrave kanë vështirë ta bëjnë, pra të dalin përpara porte. Ajo për para porte është më tepër cilësi dhe aftësi individuale se sa ajo që mund t'i përcjelli trajneri, kështu që punën më të madhe ato e kanë bërë, pra në qarkullim dhe shfaqen për para porte, pra krijimin rasteve ballë që shumë i qartë. Po, mirë, shkojmë te kolegu Eldorado Agos, Aga sepse është edhe me trajnerin Emiliano Cela. Po, Eldo. Përshëndetje edhe një herë tjetër Klevisa. Cela, një fitore vërtet e rëndësishme sot, pas një sërë ndeshjesh pozitive, sot më në fund arrit në të siguron një fitore, një tre pikësh vërtet e rëndësishëm. Sa rëndësi ka kjo fitore në vazhdimësin më tetë skuadrës e Kastriotit? Pa tjetër që është një fitore shumë e rëndësishme, sepse na bën të marim frym, na bën të marim qetësi. Kishte ardhë një pikë kulminante në këtë fazë kampionatit, ku pas disa ndeshjeve shumë të mira, me loj, me raste, me çdo gjë në kontrollin ton, nuk po ekipi nuk po merrte dot pikët maksimale. Pra ishin ndalur te barazimi. Kështu që kjo ndeshje merrte një specifik veçantë sepse luani në fushën ton. Edhe duhet patjetër t'i urozonim këto 2-3 javë të fundit, kaq të mira me një fitore. Kjo ndikoi në aspektin psikologjik të ekipit. Me gjithë se kishim punuar mirë, po për pos kësaj, kemi pas edhe probleme shqetësimesh, dëmtimesh të vogla, gjatë javës, që disa lojtarë sot futu në fushën e lojës, po thujësia kompletë linja qëndrore mes fushës, kam për një sakrificë sot, kam shtrënguar dhëmët, edhe për mendimin tim kam bërë përverse sakrifikuan, por bërë një dhe ndeshje të shkëllqyrë. Kështu që na ngelet që këtë javë me këtë fitore jemi të qetë, të rikuperojmë lojtarët që kemi edhe të punojmë javën e ardhshme për ndeshjen një tjetër transfer shumë vështirë me Partizanin. Po. Studio? Ledio? Cela, sigurisht që ajo që më pëlqeu në pjesën e parë është që mbas pësimit të golit e pash përsëri Kastriotin që ishte i qetë dhe bëri lojën e saj. Në pjesën e dytë sikur utoroqet pak për t'i dhënë fush Teutës dhe e ndëshkuat disa herë me kundërsulme. Dhe kjo ishte gjë e mirë. Por nuk e kuptova pse në disa momente ti ishe i nxehur me arbitrin edhe me gjyqtarin e katërt më duket. Është vërtet konstatimi për sa i përket interpretimit të lojës. Më pëlqeu ekipi sepse u ndëshkua me një gol që falë Zotit ishte gol i shpejtë, sepse po të ishte gol në faza ose në minutat tjera të ndeshjes, do na peshonte shumë. Më pëlqeu ekipi, sepse për posë shokut, psikologjik që kishte vetë kjo ndeshje, e nisëm në mënyrë më të keqë, duke pësuar gol, që i përgëzoj qunat, sepse patën durimin edhe qetësin që të ruan me kulibrat, edhe të bënim ato që kishim punuar gjatë gjithë saj kohë, por edhe gjëra specifike që kishim punuar gjatë javës për një kundërshtat veçantë që ishte Teuta. Pjesa dytë pastaj u munduam që të vrisnim ndeshjen, përgatitëm disa mënyra loje, qoftë 4-2-3-1, qoftë 4-4-2 pastaj më vonë, por u shfaqëm të rrezikshëm, por pa marrë atë golin e qetësisë. Me arbitrin isha i nervozuar sepse sinqerisht po na i mbajnë shumë keq, shumë keq. Kemi disa javë po na dëmtojnë shumë me kartona për falla të njëjtë që ne marrim kartonat, kundërshtari nuk interpretojnë në mënyrën e njëjtë.
nuk e kuptoj, sincerisht, sepse në disa momente kisha me ansorin, sepse atë që shifja unë e shifte edhe ai, ndërkohë që ai e shifte ndryshe. E çuditshme, e çuditshme, sincerisht, ne na ngelet vetë që të punojmë, të japim maksimumin, sepse pa tjetër që mund të jenë dhe këshu faktorësh që mund të na ndikojnë, por falë punës edhe falë mënyrës tonë të lojës, nuk ka as kundështar, po as albider që të na ndali. Në qofë se ne interpretojmë gjërat në mënyrë durë. Mire, falenderojmë trajnerin Çela. Ndërkohë që Gent nuk u rikthye Teuta tek fitoria, por u rikthye tek goli Karabeci. Kishte përpushumse rreth 2 vite që nuk shënonte. Është vërtet, shpresoj që goli Karabecit mos t'i shërbej vetëm Karabecit, por t'i shërbej në të ardhmen e skuadrës Teutës. Skuadra Teutës ka një disa ditë po themi të përgatisë ndeshjen e kupës, të rimarë disi veten, pra të shlirohet edhe emocionalisht dhe të rikthehet sa më shpejt. Duhet jetë shumë më tepër agresive dhe më kërkuese, sepse në këtë gjendje që është vetëm mënyrë për të dalë. Mirë, shkojmë përsëri te kolegu Ermal Muska, ai është me trajnerin e Kuksit, Dobin. Po Ermal. Përshëndetje sërish. Atëre, Dobi, fitoria e tretë radhazi nëse përfshijmë edhe ndeshjen e kupës, 6 gola shënuar, 0 të psuar. Sa e rëndësishme ishte fitoria sot dhe apo rikthehet Kuksi? Çdo fitore është e rëndësishme, po sot shohim diçka që kemi bërë dy fitore rish në kampionat dhe jemi akoma në zonën kuqe. Do të kemi vazhdimësi. Sot dhe ndeshja, fakt që 2-0, por nuk ka, themi që du t'jemi akoma më të rafinuar, du t'jemi akoma më konsekuent të disa situata, se jemi qikë konfuz dhe kryojmë vetë vetë ju, padashje, i japim besim kundërshtarë që mund të ndëshkoj. Du t'jemi akoma më të qartë, më të qetë dhe mbi të gjitha në më dhënë, ashtu që thash më para, më të konsekuente të veprime që bëjmë. Studio. Dobi, unë po ja bëj pyetje në formën e metaforave duke qënë se dhe ju i keni shumë qef. Kur morë drejtimin e Kuksit, ju tha që fillimisht ne duhet ullim frenat e dorës. Tani frenat ju i ullët në ndeshje ndaj Laçit. Po sot, shtypot gazin, me sa kilometra në orë me nduat se shkoj skuadra dhe qëfar do bëni akoma më mirë? Jemi akoma në malore, ashtu si e thash më pak më parë, bom dy fitore, jemi akoma zonën e kuqe. Atër i këthemi kemi bo kilometrin e dytë në një autostradë me 100 km. Kemi shumë punë akoma për të bërë, se sot dhe ndeshje të regoj që në momente jemi ekip që dim si veprojmë, dim si dalim, dim të mbrojmë, por disa momente kemi shumë, jemi konfuz, jemi i qik të pari rafineruar, ose pak jo shumë konsekuente, umbim tomim shumë thjesht, duhet jemi akoma kërku se cili për vetën e ti. Mirë, një pyetje nga agent Muça. Profesor, përshëndetje dhe urime njëkohësisht për fitoren. Përshëndetje. Atëre, duke vijuar me të njëjtën logjik, në pushim, mendimi im personal, ashtu si kurse bëhet edhe në Laç, krahas administrimit të mirë të lojës, të gjeni dhe momentin e dur për të goditur për sëri. Pyetja ime, ose më sakt konstatimi im, është që aksioni këtë cilin ju fituat topin, pra nga cili erdi dhe goli, ishte një pressing ultraofensiv, pra e kapën në befasi kundërshtarin, duke rëmbyer topin dhe më pas duke shënuar. Kjo ishte e punuar në stërvitje, apo erdi spontanisht? Së po i nxjerrim gjithë sekretet, normal që punohet, kemi qef që të lymë me pressing, të vim kundërshtarin në dificultes, në vështirësi dhe të mundohemi të më thënë të godasim, është ajo e aksionit shpejt, të kapim ekipin kundërshtar të paraorganizuar. Sot ishte edhe një situatë ilbylisi që mund të ndëshkonte një kohësisht, por ishte më shumë gabim e jonë se sa një presim, me gjithë respektin e ilbylisi, me gjithë edhe është një skuadër jashtëzakonisht agresive, që luan kompakt, luan shpejt, ka lojtarë cilësor,
por në këtë moment që jemi, domethënë duhet akoma ndonjëherë pa dashje duhet të jemi më të rafinuar, qua duhet të jemi konsekuent edhe në mbrojtje edhe në sulm, sepse kemi situate që mund ta zgjidhim çik më përpara ndeshje. Futbolli sot dihet domethënë që ke një situatë duhet të shënosh, nuk i kemi atë konfort që do krijojmë 10 situata edhe të bëjmë një gol ose dy gola. Kështu që te kjo duhet jemi më kërkues secili domethënë, edhe sidomos mbrojtje dhe në sulm, që çdo njeri domethënë të marrë përgjegjësi dhe të jetë konsekuent për atë që bën dhe vepron. Mirë, falenderojmë trajnerin Dobi dhe suksese. Pastaj të përgjigjja mundohemi të bëjmë diçka, të krijojmë. Mirë, faleminderit Dobi. Faleminderit. Ledio, një përgjigje shkurt, mendoni që ka shanse ende Kuksi që të pretendoj për titullin kampion? E kemi thënë për gjitha ekipet, kur e themi për Teutën dhe për Laçin që tashti duket që janë me një pikavarazh shumë të vogël se sa Kuksi që ju ngjit në vendin më lart, sigurisht ka kohë edhe për Kuksin. Forcat i ka, lojtarët i ka, gjendjen aktuale të ekipit e ka të mirë. Është ajo koha që i duhet një ekipi për të lidhur njëri me tjetrin dhe për të lidhur filozofinë e trajnerit bashkë me lojtarët. Unë besoj që Dobi e ka të vështirë edhe në intervista të flasë shqip e jo më me gjithë lojtarët e huaj që kanë ardhur të flasë me secilin në gjuhën të ndryshme të merret vesh. Kështu që është e vështirë do kohën e vet çdo gjë. Është në një rrugë mbar mbas tre fitoreve rresht që ka qoftë në kupë, qoftë edhe dy ndeshjet në kampionat. Kështu që po tregon që ka një ngritje në lojën e saj. Po, mirë, shkojmë te kolegu Eldorado Aga, i cili është me trajneri Bledi Shkëmbi. Po Eldo. Shkëmbi, një ndeshje nisur mirë, e konkretizuar me avantazh, por më pas pasohet nga një përmbysje. Sa ju shqetëson kjo humbje, veçanërisht për mënyrën se si erdhi? Në fakt që normal që më shqetëson shumë, në shqetëson shumë për vetë faktin që u përmbysëm shumë lehtë nga kundërshtarin. Në shumë minutat pjesë parë nuk arritëm të i bënim gjërat si duhet, sidomos pas golit. Patëm një treqe të pa kuptim të gjithë, jo vetëm treqe, por edhe një presion në momentet që kishim topi në këmë, pra jo një qetësi qarkullimi atë që kishim minutat e para. Pra vuajtëm pak presionin dhe për këtë nuk më vjen mirë. Pastaj e parë se u munduam edhe pjesën e dytë, duke na lënë dhe kundërshtari gati gjysmë fushën tonë dhe duke na pritur. U munduam, patëm ndonjë moment, por jo se bëm aq sa duhet sa për të qenë aq shumë të rrezikshëm. Studio? Jo, sigurisht nuk më vjen mirë, jo vetëm për Bledi, por edhe për Teutën që tjetë në këtë gjendje. Sigurisht që ishte një ndeshje e cila, duke par intervistat e lojtarve, besoja që do t'jepnin maksimumin dhe do t'jepnin diçka më tepër nga jo që farë kanë dhënë. Sigurisht me shkuarjen tuaj në Durrës, Teuta ka një loj rritje të lojës, por sot tregoj që ka mangësira shumë të mdhaja në të tre repartet. Kështu që unë besoj në basë ndeshje së kupës që besoj se duhet të kaloni, duhet të shikoni edhe gjëndjen e lojtarve, si nga ana teknike gjëndjen e lojtarve, por edhe nga ana psikike, se nuk luhet vetëm me këmë, por luhet edhe me mëndë. Ti duhet atë di shumë mirë se ke luhet në një pozicion dhe ke qenë një lojtar shumë i zgjuar, që duhet t'ja ngulisësh atyre lojtarve se si mund të shkojnë edhe tek porta. E drejt, Ledio, të falenderoj. Është e vërtet që në futbol jo vetëm me forcë dhe me vrapë, por duhet t'jesh dhe inteligent. Dhe mendoj që në qoftë se ato minuta që ne po vuanim duhet t'ishim pak më inteligent dhe më këmgullë se si duhet t'i zgjidhim disa situata. Dhe e përsëris, jo vetëm në fazën mbrojtës, sepse për mua rezultati nuk mbrojt duke u këthyër 10 lojtarë aty të 16 metrëshi, por ndoshta më shumë mbrojt duke të reguar karakter në mbajtje në qarkullim topi, apo edhe duke shkuar dhe porta kundërshtare për të shënuar golin e dytë, gjë që ne nuk e bëm në asnjë moment. Mirë, falenderojmë trajnerin Shkëmbi dhe kolegun Aga, ndërkohë që kemi ardhur edhe në fund. Faleminderit Gent, faleminderit Ledio.
Ndërkohë që mos harroni të gjithë të kaloni në Over Sport 1 me Grand Gol. Do t'jetë aty Alban Gjihani me Sindi Marinën, me Florian Myrtajn dhe Kastriot Çaushin për t'ju përcjellë të gjitha informacionet dhe emocionet që të dhuron një super sfidë si çdo tjetër, ajo mes Milanit dhe Juventusit. E shohim në këto momente pamjet e drejt për drejta që nga vinë nga San Siro, aty ku Bardezind do të synojnë që të marrin 3 pikët ndaj kuqezive të Piolit, por zota kena pak të lehtë, duke patur parasysh që zonja e vjetër nuk ka fituar asnjë ndeshje deri më tani në transfer. Mirë, ndiqni Grand Gol, bashkë do të shihemi përsëri deri atëherë, kalofshi bukur.